Sot jam njeriu më i lumtur. Zakonisht në punë kur vim thonë gjithë Ledjo, je me nerva sot? Edhe unë jam gjithmonë me nerva. Po sot jam shumë i lumtur për njerëz. Kam hequr qafe dy materiale. Unë kam më besua për të bërë materialin e bukrës edhe të drejtorit. Ata patën një ngërç, sepse gjetja shumë e bukur për kanë ngërç në skenare. Unë pata i spunta shumë të mire, diskutuam dhe me Altinin, dhe mora unë përsi për kërkesa që edhe Erezi dhe Albanës në i shkruhe. Dhe me thonë drejtën, sa kam ikë nga mbledhja, kam shku në shpi dhe jam ullur në orën 2:30 në tavolinë, dhe kam baru në 7:30, 8 peqerek, 2 skenare, Ramadanin, edhe bukrën me drejtorin. Vetëm se ndjen pak gjelos për shkak batutave që kam futë atyre, se nga jërë them, që shkryta të sa batua, them këto për i marë për jafus Ramadan. Këto të në hodhin kur se përplasin skenaret këtë njëri tjetri. Jo, në 5 minuta të japës gjithë o gjera, që bësh dhe për të qesh, gjesh dhe këshu, tani ngellet materializimi dy aktorve, do zoti më lujnë. Edhe pak gjeloz, edhe pak nevrik, edhe do zoti ma lujnë se pos ma lujtën. Ata e din shumë mirë se na kanë thënë dhe të sekrete që farë ndodhë nëse nuk e mbyjnë mirë materialin të kësa ti e ke shkruar. A mama nisë, Ledjo, pikërisht nga ato ditët që duket se ndryshën nga tirat, ka një frymëzim tjetër dhe ti për pak o bën dy materiale? Ka të bëjë si e ke spunton në kokë. Ajo u diskutua në mbledhje, Rezi ishte në krizë, mu lutë më tha do ma shkruash ti thë. Tha shumë të bojë, thash materialin, por të shika diçka që unë kur një skenarist kur e shkruan, në kokë, e shef vetë mënyrën se si levizin aktorët. Në më thonë i ven pozicion, se ajo është ke një fotografit me mbi atë që shkruan. Edhe aktorët tani duhet t'jo shpjegosh, ata kanë ngjyrat tjera kur luajnë vetë. Ako dhe unë duhet tjera ngjyrat, ata i bëjnë ngjyrat e vetë. Dhe kjo është përplasje që thu mërzitesh apo jo. Pasaj gjelozia ndodhësh, nuk ka gjëmë të të mërshme se të shkruash për një tjetër, është konsum. Si dhe mos kur luan dhe vetë? Po pra pa tjetër që luan vetë dhe është konsum shumë i madhe dhe ti, ta e kam thënë dhe ati është një gjelozi nga njerë, se thua, se pena është që ditë shme ku të shkona, zvetë se di që ti do e shpikësha të batut. Nga situata që ti fillon ndërton e prishe, bën nga fillimi, këtu smecen, këtu e ve personajin ka vetëm një pytje, bët gjeloze e personajin, pëse unë jam inaktiv, këtë jetër është aktiv. Sepse ne i faqe gjysë mund dominojnë, duen që të dy personajin tjene një nivel të barabartë. Pa mërështi se njeri mund tjetë më superior, apo më inferior, ato duhet bëjnë të dy humor. Edhe kjo është një sforcë e madhe që të bënë më shumë nevrik. Si tja u gjesh dhe bukrës batutat dhe drejtorit batutat. Mos sënohen të dy personajet, unitetet e figurat, mos sënohen. Këto t'japin vështirësin që bëhesht në vrik për shumë gjëra. Pasaj Ramadanin e kishën kokë shumë qartë, atë edhe ka qenë gjithje shumë në bukur që ne e kemi thëmë këdhe kësejit më përpara. Jo, qështja nuk është se si i shkrujte vetëm skenaret, qështja është edhe që ti batutën më të bukur e mban për vete. Jo, varet, dhe gjopë. Personajët nga jërë këtu ju përplasen batutat cilat i ka prek një personaj, pasa e prek një personaj tjetër nga pak dhe shbojnë nga një njarje se cili. Më jatë njarje mund bojnë 10 numra. Më të i përdor një dyshe e përdor. Ka qenë një moment më duket që e shkruajta që ishte mbi drejtorin që fliste për në zonë se të ke pje rapti, pje rapti. Unë atë e kam bo ke Ramadani një monolog, ku qunat pini rap dhe thoja si që përfping të të rritë edhe Ramadani shifte fmit e ti qunat me shokët që pinin dhe batuta vinde krecish ndryshë batuta dhe unë e kam bërë monolog të situata shi e përdora ke rezi gjera që i ka përdor dhe rezi vetë sepse këto pjesë janë qëqëris që një gjem në për pa tjetër që edhe ne i të i prekin portokalli për shka këtu umor jo për t'i dhonë mesaj njerës dhe që duhet pini o këto rap bar që quet edhe aty bëhem gjelos, them, si kur ta bëja vetë monolog, them, nga ana tjetër, si kur ta përdor vetë, sepse është punë edhe vetë, dhe në skenë, bëndi qka të bukur edhe gjitha këto... Sa kotë duhet, Ledjo, për një material, dhe sa duhet tjetë një material? E kemi diskutuar, kemi thënë këtë vatë, ka material... Nuk i dikur e ke thënë, nuk ta një këtë pysë. Kam pas një ditë një material që e kishim temën të gjetur, dhe unë kam kalu një stres të pëparë, edhe maj mënë që thë Salcano, edhe këtu fut Edi Ramën, tha telefonat, aty ngejla unë, edhe thash, po unë pse merë me të tjerë, që kishim kësë sultan të vëja, kur unë mund të bëjmë me politikanët që i marin telefon kësë sultan të vëja, aty e mu zgjidhë, ma dhe për kisha 3 ditë, që vijan zyrë, hikjan shpi, nuk e zgjidhja do të, kurse këta i kisha në kokë për njërë,
Edhe me e cipena shumë shpet, më më i odha. Edhe ma e mënd që ja kam qua Altinit me email dhe i kam thënë jam i dashuruar me këtë material për Ramadanin. A ti për që ako marrë? A ke ashtu cëllar me touch, me touch, me touch? Ke? Qa është ma? A ke WhatsApp? WhatsApp ma? Ha, më më ka jeshtu një hap. WhatsApp, kam, ha, ha. Mi javi një këtë që këto shëndjet. Sa po thumë, burë? Mi vej që këto neshjet. Si në vrikë që je edhe në vrik të konsumim e gabim, madhë. Në të unë nuk e kam asë njerë gabim, por që ti e në vrikë, jo pun ka marë fund. Unë si jam në vrikë, ma unë jam... Po ti e ke thënë vete video e amore zotri, e njës video në duke thënë. Se mua përgjithsisht sa herë që vinë në pyesin. Unë jam njeri me përgjithsi, o në vrik. A je me nerva sot? Në vrik, më falë, në qovë se ty të prishë një sistem, të fton një njeri në orën 7 dhe i dje në 8. Të gjithë në vrikët këshu justifikohen. Do bosh në vrikë? Thonë kam të drejtë. Në qovë, nuk do bosh në vrikë në qovë të prishin emisionin ty. Të gjithë një mënyrë tjetër për të zgjitur situatën. Po se gjendot, sepse s'ka ko. Po jetat do vazhdoj më letja? Ore, unë sa që do vdes nga këta. Ta do mgrej nervat gjithjetën më punë zovdesë. Tani, pyetja është. Êshtë përgjësia e punës, nuk barazohen nga përgjësit nga të dyja palet, dhe mund kjojmë shkakton për në vrikë. Dhe ke shumë të drejtë. Unë jam shumë i dashë me shokët, flasë me gjithë, të dishtë. E shofë, më djerë djerë se të bërë të bërë një pyetje. Ja, duartë unë. Pyetja është, te kësa keni ftuar një aktor, që ka emër, që ka një tjetër përgjësi, për të qënë pjesë një roli, që të tjepët dhe një mesaj, dhe ndodhe dhe një problem teknik, që fundja nuk është as problemi, apo përgjësia as kujtëse. Janë gjyra që ndodhe dhe të pa evituashme në këto loj intensiteti dhe produksioni ka ishtë madhë. Sa nevrik bësh? Me aktorët e ftuar si janë bërë nevrik kur njërë, në rrath pari falenderoj që ata zgjedhin dhe vinë këtu njërë. Vinë me kënajtësi këtë do që të ftoj, së më kanë refuzuar kur. Me thonë drejtëm, ose kur kanë qëndë obliguar me punë. Në rastin e Ema Andreas, ndodhi ndryshe eftuar të këhekri dhe kapo. Ema sa sportive si bën për njëre u përshtat me publikun. Edhe kishte gjitha këtuat kanë merak skenarin që mos të denigrojmë si figura, kuptan. Ema erdi si Ema, jo të bëndi një karakter. Në që fëzdo bëndi një karakter, mund të denigrojsh karakterin, të bëshë si që ka ardu një Elidon Fino. Elidon Fino bërë një karakter ku në e vrisnim dhe i nuk... Nuk ngulmoj të luante, do me thënë që jam karakter do e bëjnë. Qo fëse vinde me erme si Elidon... Atër do t'ishtë ndryshë. Nishka, Ema erdi dhe da një mesaj për sakrifice që bëjnë aktorët dhe neve e shkrojtën për skenar për të tregu se sa lodhemi për këtë punë dhe... Mendoj që shkrojnë numri shumë mirë. Sa i rëndësishëm është teatri për aktorët dhe sidomos për aktorët e Portokalis? Dhe gjo... I rëndësishëm. Teatri është i rëndësishëm për shoqërinë njërë, sepse aty reflekton në një orë gjysë të merë mesajet ku mund t'i marrësh për 10 vjetë. Sepse skenarët e shkruarët për një teatr janë një jetë e tërë, se si për 2 orë t'i shef një jetë, se si zhvillohet atje. Të dyja këto janë kuti magjike. Si që është teatri, është dhe Portokallia, kuti magjike janë të dyja. Të dyja kanë spektatorë, të dyja kanë bilet, të dyja qënë mesaje. Këtu janë më si përfajtësore mesajet se është 5 minuta, kurse ati është e gjitha zhvillohet një orë e gjysë dy orë. Kurse rëndësishme, unë nuk i bëjdo diferencë, të dyja për mua janë pjesë e jetës, madje Portokallia është më shumë, se nuk kam eksperiencë. Nuk kam eksperiencë shumë të madhe me teatrin, e dua, po jo se mund të lekë të dhe të investojë më të jetës. Është teatri një plotësi më shumë për çdo aktor? Dëgjoj, është një përgjësi. Përgjësi më shumë, një gjo aktori do të provoj gjitha gjërat njëtë në linjën e ti. Ditë bëj filmin, ditë bëj teatrin, ditë bëj Portokallin. Gjitha për mua kanë investim, s'ka gjithë letë, nuk quhet e letë. Që kanë dëgjoj njerë që thonë që është letë, aty është letë, nuk është e krim të rria gjë me vështirë në botë. Të dy janë kryusa, të dy e do të lodhin. Mërë ca leksione nga mua, të duan jam... Falim dirit, edhjo të falenderojnë edhe publiku, me gjerë asin të të falenderojnë, po realisht falenderojnë për gjithë situatat edhe humorin që silni jo vetëm ti, po e gjithë trupa e Portokallis, e ndikim dhe numrin bashkë. E, se unë kam pas fiksim bërës aktor! Mas! Po du të bëjnë një këshu, se kam i poezi këtu tali... A, ma qësë, qësë! Një, qësë me poezi me vete! Ti shi për e, ma jem dhe! Ma jem dhe, me shi për ta! Dhe dhe ti, ma gatove! E dojgje mo, e dojgje shfa shumë! E përvëllove! E përvëllove! Ja, ka qenë një numër këj ku dytë forë duhet të jenë në teatrë, cila... Karnavalet e Koqës. E ka marrë këtë spunto nga shëqiria në Shqipëri, se ne takojmë loj njerëzish. Pa diskutim që pa. Kur ja ftesa dy njerëzve që kam pas një biografi njëtë,
si të kapoja, e më shdo bëjmë të atër, ne, më se zvinë ju vjenë si të torpë, edhe aty është punë të dërë spektator, se së shef njëri me të si të shohë njarën që zhvillohet aty. Edhe unë me këte lujta me logikën që ka... Halum si ju, jeta ju e më duket më të rrela. Ona, e ke gabime, disa lodhë, se vetëm ju kryonime, ne s'kryojme me. Ju kryoni? Ne s'kryojme, po qarë thua me sa e vrasi mendje neve për të shpenë malin nga Belgjika në Itali, si do t'a shpije mëj? Ja, t'a të mu! Ashtë hajtë nga po së shatë, unë, më hajtë fukon. E këfyem në ambulancë. Unë u praso ferë, kërë pasi smurë. Shtatë posto bloj që ka luam, arriti malin në destinacion, qarë quet në këtë rast? Krim? Krim! Artë më jartë! Artë më jartë! Për parajtë jeni për parajtë. Artë, është aji që shetë malin mëjë. Qarë të lati, uve dilin e televizorat, je? Vriteni në për filma, shikoni vetën nga shpia si u vratë. Neve, po u vramë, e shikoni vetën nga parajtë, sa si vdishim.